Poetja dhe studiosja e letërsisë Blerina Rogova Gaxha ka marrë së fundmi drejtimin e një prej institucioneve më të rëndësishme në Kosovë, siç është Biblioteka Kombëtare e Kosovës. Ne e kemi ftuar atë në studio sot për të biseduar për zhvillimin, për sfidat, për projektet kapitale dhe planet që ka biblioteka në ndërtheqjen e Blerina Rogova Gaxha. Faleminderit që erdhën në studio, Blerin. Ju faleminderit për ftesën, është kënaqësi për mua që të kthehem këtu. Kënaqësi dhe për neve që flasim, sigurisht tashmë nga një pozicion tjetër, nga një pozicion ndryshe, edhe bashkë po e mendoja për shembull, realisht një poet, një studiues i letërsisë, një shkrimtar, shkon patjetër në bibliotekën kombëtare, qoftë për të promovuar librat e vet, qoftë për të folur mbi libra të tjerë, ose edhe ndonjëherë veç shikuese në ato ulset e bukura dhe në atë ambientin e bukur fantastik të bibliotekës kombëtare. Ndonjëherë thell në mendje, a e ke menduar që do i ditë edhe mund të jem drejtuese e kësaj shtëpie? Jo. Jo, sinqerisht, nuk e kam mendu ma, por Biblioteka Kombëtare e Kosovës është një institucion, si që dhe thëmë, në se cili ne që kemi arë në Prishtinë, ose ata që janë nga Prishtina, kemi qenë gjithmonë të lidhur me ato institucion, sidomos ne që vim nga fusha e librit, më thënë, në një mënyrë ose në një tjetër, qofë si ledzus, qofë si promovus, veprash, qofë si pjesmarës në për aktivitetet të ndryshme, gjithmonë kemi pasim dhe një lidhje shumë të ngusht me jo vetëm me biblioteken, por vetë me gjithë strukturën, godinën dhe atë shfa përfarësën e institucion. Por, për drejtimin e bibliotekës, jo, nuk e kam mendu, ka qenë konkurs i hapur, unë nëzita një farë forme të aplikoj, aplikova konkursi zgjati në disa muaj, atëherë në momentin që e vendos, në momentin që aplikon, atëherë nisë e mendojnë ndryshe. Atëherë se je futgarës edhe pastaj, prandaj je futgarës. E bërë një plan, e bërë një strategi, si për qenë aty për një program caktuar, pa tjetër. Po privilegje është zakonë shumë, apo jo? Sepse këtë institucion për posë të tjera dhe kanë dhejtë vazhdim mirësht burat, apo ja, dhe një grua tash në kryet e institucionit. A s'ka posë asë një një drejtues? Jo, se vjetë është 80 vjetori i bibliotekës, është i raport që institucionit ka një drejtuese në krua. Okej, ja se pas kam ditë. A që nga një jubilej rëndësishëm, për disë arsye. Një jubilej, vërtet, dhe për shumë arsye të tjera. Po, si gjete bibliotekën, me qënë se po flasim tashme, si gjete, sepse ka qenë e përfollu shumë herë, dhe natyrisht për jashtë ndërtesa është fantastike, shumë e bukur, me arkitektur fantastike. Për brenda, përveç rëndësis dhe peshës madhe që ka si institucion, natyrisht gjithmonë ka pas, si në gjdoj institucion tjetër, të mira dhe jo fort të mira. Si e gjete ti? Proceset e mbrendshme cilat kanë nisë ma herën bibliotekëve, cilat nuk kanë përfundu për një arsye ose tjetër, këto procese që zgjatë, me thënë, është një prej pikave kryesore ndoshta, me cilat përbalësh, apo me cilat po përbalëm, një prej proceseve, po më flasë për projektet e mdoja, një prej proceseve ma të komplikura, në cilën e kam gjetë biblioteke, dhe për cilën jam përkushtuar shumë, dhe po përkushtuar me thënë shtë ditë është, ju dini që për institucionet e kulturës në Kosovë, ka filluar zbatimi ligjit për artin dhe kulturën, vitin e kaluar, dhe me qërazë, më thënë edhe punëtorët e bibliotekës hynë të performuesit e artit dhe të kulturës, por një legjitil nuk është zbatu brenda strukturës organizative të bibliotekës, të cilën me gjithse biblioteka ka të regullum me organogramin e brendshëm, por ka pas keq kuptime apo mos pajtushmëri mes këtyre, mes ligjit, mes regullorës dhe mes rishikimit apo ribërjes të kontratave të punëtorëve. Ky është një proces më të shumë kompleks, delikat, i cili ka qute shumë ankesat të punëtorëve në vazhdimësi më të në kasa ko, dhe ndoshta një prej proceseve ma të ndjeshme të kësaj kohë në cilën unë e ka marrë drejtimin e bibliotekës dhe për cilën besoj që është teknikalitet, po që të harxhon shumë kohë dhe energjia, po jo? E vërtet, më thonë, kohë dhe mund, por edhe energji... Edhe lënë pa u zhvillu disa projekte të tjera që janë shumë të rëndësishme. Sigurisht, Leana është diçka tjetër të rëndësishme që
ka të bëjë direkt me bibliotekën, me projektet e saj, por stafi janë punonësit, ata që punojnë drejt atyre projekteve, dhe fani, është shumë rëndësishme të në që kjo qështje të zgjidhet sa më shpejt, në mënyrë që të gjithë punonësit ta kenë të drejtën e tyre si që është përcaktuar me legjë. Unë kam punë ngushtë këto ka një mujë e gjysë, më tënë që kam, ako ma dë mujë nuk janë, një mujë e gjysë që kam fillu punën, dhe kemi punu në një dinamik me një grup punët të Ministrisë e Kulturës, të cilët po punojnë drejt një regulore e trej që regulojnë qitë këtë problematikë rreth thirjes së punëtorëve të institucionet kulturës në performus arti dhe kulturës dhe sidomos atyre të bibliotekës kombëtare. Në mirë veçantëm, është interesante. Sa punëtorë janë të biblioteka drejtoresh? Gjithse janë 72 punëtorë. Një treta atyre janë punëtorë teknikë të mbajtjes të pastrimit, pjesa tjetër, apo edhe të administratës, ndërkaq pjesa tjetër, dy departamentet kryesore janë punonjës direkt, më thënë, performus arti dhe kulturë, punonjës e bibliotekar. Biblioteka ka këtë objekt, apo jo, nuk e ka një njësi diku tjetër të shpërndarë? Jo. Është kjo objekti, po që, si më thonë, ne shojmë atë që është, si më thonë, mbidhej, po poshtë janë edhe arkivat e ka gjërë jashtëzakonisht të çmuara, dokumente shumë të çmuara, dhe kjo ka qenë vërtet një prej dhimbjeve, frikrave të mëdha, sepse ka, siç po e themi, dokumente të çmuara, libra të çmuara të vjetër, dhe që ndonjëherë thuaj që mbase nuk janë të ruajtur edhe sipas konditave, kushteve që kërkohen. Si janë aktualisht ato? Ato edhe keni ju një plan, si më thonë, për te digitalizimit, që është një proces i natyrshëm normal, edhe që, po edhe se edhe ato të ruajtura si kopje fizike, do të kenë edhe kanë rëndësi. Problematika e ruajtjes e depove, arkivave të se cilës bibliotekë, sidomos të bibliotekave që janë objekte më të vjetra, është e vazhdueshme, jo vetëm të ne, por edhe në biblioteka tjera në rajon apo në Evropë. Depot ku ruajnë librat janë brenda kushteve cilat kërkohen për ruajtjen e librave, temperatura, lagështia. Biblioteka Kombëtare e Kosovës ka pas vazhdimisht, më thonë, probleme me rrjedhjen e ujit, për shkak të strukturës ndërtesës të cilën e ka, më thonë, për shkak të katëve nëntoksore dhe projektimit fillestar të saj. Ka ku pas kohet, më thonë, probleme me rrjedhje të vogla të ujit, ka pas në kalumen një problem të madhë me rrjedhjen e ujit. Kjo është një problem me të vërtet serios, por ne jemi në një proces të fillimit të restaurimit të objektit të tërsishëm. Është projekt, është investimi Ministrisë e Kulturës, jemi në fazën të nështë aprovuar plani ideor i restaurimit, së shpeti do të njësë edhe zbatimiti dhe krimi planit të detajt të intervenimit. Qa përfshin restaurimi? Qa përfshin? Përfshin totalisht gjithë biblioteka. Pa undru asë gjën struktura, asë gjithë tjetër, apo jo, normalisht? Biblioteka është në listën, në objektin e listëve të mbrojtjes së përhershme, të trashëgëmisë kulturore, ekipi projektues, ekipi dhe ekipi i ministris dhe të tjerë kanë punuar, në thonë, për rreth një vit të gjysë, më shumë rreth projektimit të planit ideor, kushti kryesor është gjithë që ka të ruhet ashtu si qështë. Por, që ka është e rëndësishme nëse këthejemi të pytja fillestare, është pikrish regullimi i problemit me ujrat, me të drenajimi jashtëmi ujit, regullimi, restaurimi total i depove në mënyrë që të mos ketë, me të ardhën probleme si që keme pas në të kalumen. Intervenimi kryesor dhe të bëtë pikrish, me të në katët e më poshtë e nëntoksore të bibliotekës dhe në këto qështet, me të në hidro, në qështet e hidros, ujit, kanalizimi, apo me të krimi i kushteve sa më të mira, të klimatizimi i përgjithshëm i bibliotekës, i cili nuk është funksional në gjithë objektin e saj. Pas taj, pas këtyre intervenimeve, kjo është një master plan, me thonë që përfshin fillimisht bazën e bibliotekës, pas taj do t'intervenohet edhe në strukturën e saj të jashtme, në riparimet të vogla cilat ndodhëm të në arkitekturën në jashtme, që janë dëmtu sigurisht me kohë, sepse nuk është intervenu prej kohës e ndërtimit dhe hapjes. Asë njëhesë është ndërtu? Së është intervenu? Ka pas intervenime shumë të vogla, por jo intervenime të mdoja, ndoshta edhe sepse
objekti ka qenë, më thonë, i... Në një sens, më mirë se që nuk është intervenu, si do mështë në ato vitet e pasë, apo besë, ja u kishim ndru, e kishim hapë një qendër trektore, se kishim ndru... është kja, është pikrisht në vizitat ndryshme në bibliotekat në rajon apo në, apo jashtë në Evropë, është pikrisht kja karakteristika ma e bukur dhe veçantia që e ka biblioteka kombëtare. Është e vërtet që kërkohet, më thonë, modernizim, apo modernizim modernizimin dhe kushtet dhe në krijimet kushteve strukturore për lexuesit, për përdoruesit. Po në anën tjetër, për shembull, karikat e bibliotekës, karikat në sallën e madhe të leximit apo në sallën e vogël, janë originale ashtu siç kanë qenë, do të thonë. Dhe disa gjëra duhet ruajtur apo jo? Pikrisht, do të duhet ruajtur në formën e tyre, por në duhet ta restauruar që të jenë më komode. Edhe të mendohet për komoditetin e lexuesit, ja, si patjetër. Për të kthyer edhe te vepra, që ka një titull të rëndësishëm, vepra juaj e fundit, po e lidhim pak ndoshta poeti e kupton poetin. E lidhim pak edhe me një çfarë bën këtu afër? Jo, rri. Një 20 vjet më përpara, le të kthehemi domethënë në retrospektiv kur vërtet prisnim në radhë për të hyrë dhe për të lexuar në bibliotekë. Pak memorie, por tash është traumatike sepse nuk ka shumë lexues atje, nuk pret më askush në radhë. Pse ndodh kjo dhe si mendoni që jo vetëm ta ktheni lexuesin drejtoresht në bibliotekë, jo vetëm t'i ktheni studentët në bibliotekë, siç e përmendëm për një 100 arsye, qoftë administrative, qoftë edhe teknike. Si keni menduar këtë pjesë, pastaj edhe po flasim për planet që ketë. Nëse flasim kuptimin e termave traumatik të një shoqërie, biblioteka është pjesë e kësaj shoqërie, edhe ajo ka të kaluarën e saj traumatike, cila ka ndiku në një formë ose në një tjetër në që tjetë në situatën e cilën është sot. Nëse dikur ka pas shumë lexues, është vërtet që sot ka, është numri i tyre shumë i vogël. Arsyet mund të jenë, arsyet janë të shumta. Krimi, secili si më të në Universiteti Prishtinë, se cili departament, nëse flasim për studentet, se cili fakulteti ka biblioteken e tyre, pas të kemi një, më të në që i ndajnë, jenë libra direkt nga fusha në cilën kërkohen, cilat miren direkt në universitetet, në fakultetet ku ata studiojnë. Është biblioteka qytetit Hizi Sulejmani, cila tashmë ka një ambient të ri dhe shumë komad. Por, biblioteka kombëtare ka lexuesit e saj, po ka më shumë, ka lexues më të moshave të ndryshme, po jo kryesisht studentet të cilët i ka pas më parë. Një prej arsyeve janë edhe kjo që përmendëm për më parë. Është teknologjia aty. Po, janë kushtet ndoshta më të vjetra, nuk janë komode për lexim. Është teknologjia, pikrisht më vonë. Ata kanë përshtymin drejtoresh që janë krijuar edhe kushte më të mira të banuesve, të studentëve që banojnë për shkakun qoftë në konvikte ku e ka një komoditet më të madh, qoftë në urbanizat e tyre. Pra është rritur kualiteti i jetës ka përshtypje na. Studiuesi, më thënë studenti sot nuk jo me pa tjetër kërkon kalimin e kohës në bibliotekë, kërkon qasje në përmjet laptopit apo kompjuterit që në shtëpën e literaturën e tuhur. Por, në bibliotekën kombëtare ka edhe salat veçanë, më thonë, për studius për hulumtus shkencor, për studius të masterit, apo doktoratës. Sepse ka dokumente me shumë vlerë aty, prandaj. Në kresh, më thonë, cilat nuk mund të tërhiqen jashtë bibliotekës, mund të lexohen vetëm brenda. Por edhe gjithë kjo më thonë epoka teknologjisë ka ndryshu edhe qasjen e lexuesit ndaj bibliotekave. Aq më shumë mund të ndrej këtë faktor më thonë në momentin që plasohet edhe platforma në cilin biblioteka ka punu tashmë disa vite dhe qasjes së literaturës në përmjet më thonë online. Këtë më ndonë dhe disa aspektet tjera drejtoresh, sigurisht kur e merë drejtimin një institucioni, mande ka të rëndësishëm si biblioteka rritet edhe përgjithësia patjetër, po ju shkoni me një plan, ju shkoni me një strategji aty. Edhe ideja, po besoj ideja, qëllimi se cilit është që me vun një gur në ndërtimin e edhe në forcimin atij institucioni. Ta zëm në fund të mandatit, si mendoni se keni me lan bibliotekën, po flasim fillim për fund mandatit, para mendoj. Po ideja është që çfarë po mendoni që ka me qenë ato? Ka një plan ideor, një skicë sigurisht. Jo patjetër, po do të thotë çka me qenë ato 3-4 shtylla mbase që ju mendoni se duhet me avu bibliotekës në mënyrë që me dërgu në një nivel tjetër. Shtylla e parë kryesore e cila është sfiduese dhe e rëndësishme për secilën bibliotekë në botë aktualisht është pikërisht transformimi digital.
dhe nuk kërkohet... Që është një domosdoshmëri, s'ka alternativë. Është një domosdoshmëri, dhe më të në gjithë shka kërkohet këtë qasje në formë digitale, në formë elektronike, që sa më shumë, dhe në qëllimi im është që sa më shumë literaturë, material, cilin e posedon, trashëgëmi që e posedon biblioteka kombëtare, t'i ofrohet në lexuesit në një mënyrë sa më të lehtë, të jetë qasshëm, të jetë i qasshëm, edhe lexuesi që është në Kosovë dhe lexuesi jashtë Kosovës, por të ketë qasje të lehtë, më thonë, formë digitale, ndoshta edhe lexuesi që është brenda bibliotekës, më thonë, ai që nuk kërkon, ai që kërkon librin në një mënyrë sa më të shpejtë dhe sa më të lehtë. Kjo është një prej pikave kryesore, e cila, si që thash, është fiduse jo vetëm për ne, po për të gjitha bibliotekat kombëtare, sepse ka materiale të cilat janë vështirë të digitalizuar, digitalizueshme për shkak të natyrës jetërsisë, të kujdeset të shtuar që duhet me pas për to. Kujdeset që ndaj atyre materialeve, atyre librave. Një prej pikave tjera shumë të rëndësishme për mua është hapja. Biblioteka është një, është monumentale, është edhe një institucion monumental edhe një objekt monumental, por një hapje më madhe me komunitetin cilit i shërben, është një prej pikave shumë të rëndësishme. Qysh përmenon e qysh posinon një me realizu të? Tjetë e hapur më shumë me të rinë, të përshim më shumë të rinë brenda aktivitetet. Që të afrohën ata më shumë në biblioteka? Pikrish, nëse nuk kemi lexu, sa duhet, ne duhet gjejmë një njërë tjetër për t'i ofrua të rinë. Një prej mësive është për shumë, e shumë të zëmë nëse dikush vjen një turist në Kosovë, një prej atrakcioneve që va propozojnë edhe udhërrëfyesit, ata dhe shojnë, se thonë, gjërat që duhet me i pa në Prishtinë, një prej, po besojnë, një prej parave, delë edhe biblioteka kombëtare, ka shumë turist, vizitor aty. Qa duhet, si me thonë, qa mund të bëni në këtë aspekt, për të vazhdojnë ndaj te pika 3, si digresion, në këtë aspekt që... Konkretisht, për këtë aspekt është në finalizim, ose për kam fillu, kam kërku që t'jenë në disa udhëzime, fletushka, me informacione... Sa ta vinë, futën dërinë në holla, po jo? Po. A futën edhe në sala? Futën, jo, futën në holla, futën në pjesën, më thënë, përdoruzve, por jo në pjesën administrative, gjitha ata që kërkojnë, më thënë, të kenë një udhërrëfyes, një cicerë, një folës rreth karakteristikave të objektit, rëndësisë e bibliotekës, e rolit saj, të gjithë, më thënë, mund ta, ne nuk e kemi momentalisht dikë që e kryjnë atë punë, po kemi punëtor të ndryshëm punonjës që e kryjen, me thënë, e njohin institucionet dhe e kryjen. A duhet paguaj dikush që të vijë ta zëmë një grup turistësh diçka? Apo thjesht kjo duhet të jetë gjithë, a kam qenë kështu gjithmonë pa pagesë? Tash është ashtu apo? Të informohen para prakisht, nëse ka grupe vizitore. Mund të gjeneron mjete, me andaj me ato mjete të kriona dhe të broshura, fletushka, të kriona. Sikur se në çdo institucion tjetër ose monument tjetër në përbotë, që duhet paguash për ta parë. Po, në institucion, në thënë, në muze. Po tash të biblioteka në këtë kuptim, në thënë, akoma jo nuk kemi shku në drejtim. Por kushte që kërkon, më thënë, grupe vizitorës, student, nëzënës, turist, të ndryshëm, mund të rezervojnë, të kërkojnë, më thënë, një ciceran për një turë e bibliotekës, që e kryin punëtor të bibliotekës. Por që duhet të ketë një njerit veçan për të punë. Pa, ju jeni të kërës fundmi edhe me homologën tuaj nga Zagrepi, me drejtoreshën e bibliotekës e Kroacisë, por edhe në gjysh keni patur edhe takimet të tjera me... si me thënë, si motrat e bibliotekës në përbot, cilat janë ato përvojat interesante që ju mendoni që do t'i aplikoni, ose ka mundësi dhe vend për t'i aplikuar në përkëra? Nëse këthemi të objektet, për shembull në Zagreb, apo në Berlin, bibliotekat e vjetra janë braktis duke mbetë si objekte arkivi, arkivore, ndërka që janë ndërtu bibliotekat e reja, të cilat i plotësojnë kushtet e përdoruesve, kushtet në krijon kushtet moderne për lexuesit, përdoruesit, por edhe kushtet më të mëdha për deponimin e librave, hapësira më të mëdha për deponimin e librave, një problem që ne kanë secilat biblioteka. Në takimet ndërkombëtare, tema e parë dhe kryesore është pikërisht platformat dhe digitalizimit. Gjithçka është rreth platformave dhe digitalizimit, çmimit të platformave, sepse ato kushtojnë shtrejt, kushtojnë shtrejt për t'u blerë, për t'u mbajt, pasaj mirëmbajtja atyre, diskutimi bëhet rreth
çka i ofrohet lexuesit, si të kërkohet informacioni, sepse nuk po flasim vetëm për librat, por edhe për artikuj dhe dokumente të tjera, ndoshkrime, dokumente historike, dokumente të arkeologjisë, të fushave të ndryshme, të shkencave humane, sociale apo të shkencave të tjera. Gjithçka, domethënë diskutimi i parë është pikërisht kjo sfidë e transformimit digital dhe ofrimit të jo produkteve, por ofrimit të shërbimeve në mënyrë digitale, në mënyrë elektronike. Edhe ja paka shumë sfidat e njëjta, apo jo të gjitha bibliotekave kombëtare. Kja është interesant, në takimin e fundit në biblioteke në Universitetit Freie në Berlin, në gjatë lëvizjes shëtitjes në bibliotekën filologjike, kishë vende ku u i pikë se ndërtesa vjetë dhe ata nuk u dojnë të intervenojnë në regullimin e qati, sepse është një kryevej për një arkitektit njohur gjerman, që janë paka shumë sfida cilat në ndodhen edhe. Para, jo, atje është edhe më sfidu se ka më shumë shi. Edhe i bje më shpesh me indru ato kovat. Drejtërisht për shumë në bibliotekën, kombëtare janë edhe disa kënde. Ta zëmë me njerë përbjerë në mend kënde Amerikanë. Që është në hyrje. Që është në hyrje dhe që është një absolutisht një apsirë fantastika aty. Po mandej është edhe biblioteka e Adem Demaçit për shumë. Po, është kënde Amerikanë, është biblioteka e vogële artit bashkohorë, është një zyre e Creative Europe. Janë bibliotekat legata, bibliotekat personale të figurave të njohura të kulturës dhe letërsisë. Është Adem Demaçit e kujtë? Është Adem Demaçit, Hasan Mekullit, Hasan Mekullit dhe Fëmi Agani. Që janë dhuruar nga familja për bibliotekat. A është kjo një hapsirë komode, aty edhe kanë me mbet gjithmonë, sepse edhe hapsirë e bibliotekës tash vjen edhe të kurët. Kuptimi që rritet volumi punës, rritet numri dokumenteve, librave aty, edhe normalisht ngushtohet hapësira. Këto a kanë mbetë gjithmonë aty, apo keni një strategji nuk e di tjetër? Rekonstruktiv. Në planin e restaurimit, ka në më thonë një pikë kryesore që i ta kanë ngësej që biblioteka të kthehet ashtu si që ka qenë, më thonë pa, do shta pa trupat e huaja në bibliotekë. Por bibliotekat legata janë pjesë tash me bibliotekës Kosovës dhe janë dhuru nga familjarë, ndërkash nëse i këthemi disa zyreve të huajet që veprojnë brenda bibliotekës, ato të të largohen dhe në të ardhmen, ndërkash sa i takon këndit Amerikan që është pak ma e thellë, sepse këndi Amerikan funksionon brenda bibliotekës, punëtorët janë punonjës të bibliotekës dhe janë shumë aktiv në aktivitetet, në ofrimin pikrisht asaj të komunitetit të ri brenda bibliotekës në përmjet nxarjeve pikrisht, në përmjet nxarjeve të ndryshme, trajnimeve të ndryshme, aktiviteteve për karjerë, për studime. Êshtë pjesë e bibliotekës, në gjashëm është edhe në prezident e biblioteka e qytetit që është këndi Amerikana. Shumë aktiv, shumë funksional. Nuk e di për një afat gjallë, me thonë, por ka një kontratë të ripërtrirë dhe në vitin 2025 dhe mbetët për të ardhën, për të aparë se si do t'jemi. Jo vetëm privilegjë, jo vetëm satisfakcion, por edhe përgjithësi e madhe të drejtosh një për institucionet në të rëndësishme, si nga pamja për edhe nga rëndësia dhe pesha. Mendoni që do të kryeni këtë mandat, sepse sa po e keni marrë dhe keni shumë punë për të bërë. Në një gjendje tjetër ta shohim bibliotekën pas një 4 vitesh? Qëllimi, motivi i aplikimit, i konkurimit për të pozit ka qenë pikërisht sjellja një energjie të re e një dinamike të re në bibliotekë, një dinamike të jo vetëm të punë, edhe të punës, por edhe të aktiviteteve. Qëllimi është thimi i aktiviteteve të letrare, kulturore, edukative të bibliotekës, por edhe krijimi projekteve të reja, të tjera, kapitale që është në një të institucion. Sigurisht, unë zdo të hyja pare nëse nuk kam një vizion të qalë se si mund tjetë biblioteka në fund të këti mandati. E përmendëm të në pikat kryesore, shtyllat kryesore të vizionit tim, por edhe këtë dinamizëm kulturor dhe letrar që i duhet më shumë bibliotekës si një qendër e dijes. E gjithmonë, kur është njëri i letrave aty në drejtim, kam përshtypjen se ka një qasje tjetër, perspektivë tjetër. Një ndjesi tjetër atë ke fundit për librin dhe për ata që krijohet edhe që promovohet aty. Drejtoresh, faleminderit shumë që erdhët sot në program, në atësi sigurisht, e po shpresoj që kemi me pas një bashkëpunim të mirë për gjatë këtij mandati me juve. Sigurisht, ju faleminderit juve për ftesën.